Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kumbullat jeshile mbrojnë lëkurën për mirësojnë shëndetin mendor dhe parëndalojnë ataku në zemër. Erdimë në fund sezoni kumbullave jeshile. Të gjithi kujtojmë se si kumbullat e fëmjëris dhe se cilin ban mënd me saktësi, se sa të sopë blie me një moned. Kumbullat shahine janë ato të rumbullakta të gjellëpërta, shpesh të tharta dhe as të buta në kafshim, që të gjithja kujtojmë shien. Në disa zonat të Shqipëris, kumbullat shahine përdorin gjërësisht në kuzhin për përgatitin e reqelit dhe embërsirave të ndryshme, ndërko që ato kanë gjetur përdorim edhe në mjekësim populore frutat e saj të papjekura kanë një shije të thartë, ndërsa në kohën e pjekjes ato janë më të ëmbla. Kumbullat si fruta janë shumë të dobishme dhe të pranueshme nga stomaku, pasi kanë veti shumë të mira tretëse. Ato janë pastruese të leta të aparatit tretës, pastrojnë gjakun me elementet të reja dhe luftojnë anemin, madje përdorin me sukses kundër së mundjeve të mëlqis. Kumbullat konsumohen të freskëta, për me to për gatitet e reqel, marmalat, shurup, rakijet të tjerë. Kumbullat pëlqen edhe kur s'ka në rritur pjekurin e fort, ato janë freskuese, shuajnetjen dhe hapin o reksin. është një frut diuretik shumë i mirë, pas t'i largon ujrat e te për t'anga organizmi. Frutat e kumbullës Ka vlera të larta ushqimore. Ato përmbajnë 8 dhe në 20% sheqer natural, acide dhe pektin. Kumbullat jeshile përmbajnë kripra minerale si kalciumi, kaliumi, magnezi dhe hekuri. Kumbulla është e pasur me kalori, proteina dhe vitamina A, C, B6 dhe D. Vetit shëndetësore të kumbullës shahine Kumbulla shahine përmirëson sistemin tretës dhe forcon trupin që të jetë mërë resistenës dhe isë mundjeve. Rua shëndetin e zemrës parëndalon ngritën e kolesterolit në gjak, atakon në zemrën, shregullimet e rahjeve të zemrës. Këto fruta ndimonjë sistemin tretës, lëvizin dhe pastrimi natural të zorëve. Përmirëson shikimin, Ngrënja e tre kokrave të kumbullës në ditë zvogëlon rezikun e degradimit molekular. Kumbullat të fronë në oksidimin e kolesterolit në jenët e gjakut dhe aktivizojnë punën e veshkave. Ato ndimojnë forcimin e qelizave të kuqet të gjakut dhe ndalojnë anemin. Kumbullat jeshile largojnë toksinat nga trupi dhe lodhjen. Ato janë të dobishme për të sëmurët me diabet dhe funksionojnë edhe si par ndalues të ti. Kumbulla ndimon për shëndetin dhe formimin e kockave. Përmisojnë densitetin e tyre që shkaktohen nga mosha. Dihmojnë shëndetin e sistemit nervor përmirsojnë kujtesën, largojnë stresin, përmirsojnë gjumi dhe oreksin. Me bollojku në vitaminave që ato kanë, kumbullat jeshile, parëndaluin infekcionet, janë të dobishme për gratë shtazëna, shëndetin e qelizave të gruas dhe zhvillimin e kockave të fmijës. Kumbullat jeshile mbrojnë lëkurën nga dikimi radikaleve të lira, përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe metabolizmin. Ruajnë lëkurën dhe shfaqen e akneve të rrimis, kumbullat parandalojnë shfaqen e rudhave i përtërisin që lisat e lëkurës dhe shërojnë plagët. Kumbullat shahine e bëjnë lëkurën më rezistente dhe rezeve të djelit, madja rinë të largojnë në dhe zbokthin. Me pak fjalë, mos të ndani kumbullat jeshile nga vetja. Të shëqëruara me krip, apo jo, kumbullat jeshile për disa janë fruti me i miri sezonit. Ato nisin që në muajnë prillë për të vijuar dhej në korikë, ndonë se një frut i vogël, pa shumë tullë dhe në shiet të athta, ku mbullat e shile janë quajtur në dryshe shahine, i gjemë të përdorshme dhe në mjaft pjata dhe gatime. Mi po për përveç shies, ajo ka edhe vetite saj u shqyese. Së pari për sistemin tretës dhe forcon sistemin immunitarë i bën mirë zemrës dhe parandalojnë ngritjen e nivelit të kolesterolit në gjak, ataket e çrregullimeve të rrahjeve të, të zemrës. Kumbullat yshile pastrojnë në mënyrë natyrale zorrët. Prandaj shfrytëzoni sezonin për të pastruar trupin. Një tjetër vlerë e tyre është aftësia për të ndikuar në formimin e qelizave të kuqe të gjakut dhe për riëdhoj Për të parendaluar animin, edhe diabetikët duhet i ke në listën e ushimeve të përdiqme, sepse janë parendaluese të diabetit. Kumbullat jeshile janë fruti me i përhapur dhe me i dashur nga fëmijet e derit i këtë rriturit. Nutricionistët i këshilon një vetëm për vlerat e larta ushimore, por edhe për të gjithë njërtit që kanë probleme me gjakun, apo ata që duan të bijen nga pesha. Kumbullat të shile janë një frut me originën turke dhe janë frutat të rekomanduara, sidomos për njërzit në diet, sepse kanë më pak kalori dhe nuk kanë njëndyr. Pashtu janë të pasura me vitamina dhe minerale. Dietologët këshilojnë t'i hani kumbullat në qëto ko, por sidomos pas një vakti të rëndë si dreka sepse janë shumë të mira për aparatin tretës. Vitamina A dhe beta-karoten, që gjenden me shumic në kumbullat jeshile, dimojnë për shikimin, por edhe për lukurën e pasër. Këlloj fruti është i pasur edhe me vitaminën B dhe B6, të cilën dimojnë metabolizmin, me karbohidrate dhe proteina, edhe vitamina K është e pranishme të kumbullat jeshile. Dimonë qarkullimin e gjakut, dhe lufton alzhajmerin. Kumbullat e shile lufton dhe anemin, janë freskuese shumë të mira dhe pastrojnë mëlqin, dimojnë tretjen dhe lufton së mundit e zorove. Kanë një sër lëndushus shkyese dhe përmbajnë tet dhe në 20% sheqer natural, acide dhe pektin, përmbajnë kalcium, magnez, kalium dhe hekur. Nuk e qënë se janë të pasura me fibra dietike si sorbitol dhe isatin, Mbrojnë zemrën, një kumbull mesatare përmban 130 mg potasium që ndimonë në menajimin e nivelit të lartë të presionit të gjakut dhe ullë rezikun e atakut kardiak. Kumbullat për ashtu të mbrojnë nga kanceri dhe dëmtimi i qelizave, ato pastrojnë radicalet e lira që dëmtojnë shëndetin dhe pigmenti i kuqë dhe blu që gjendit në disa kumbulla parandalon diabetin. Kumbullat ka nivel të ullët të glicemis dhe ullë i rezikun e diabetit të tipi 2. Si pas një studimit e realizuar në Florida, kumbullat përmirësën shëndetin e kockave. Ato kanë pak kalori dhe kjo është një fakt shumë i rëndësishëm për persona që mbajnë djetë. Një kumbull e vogël përmban 30 kalori. Si pas një studimi, Ekstrakti i kumbullave mund të shkateroj që lizat kancerogene në gjoks, dërsa që lizat e tjera të shëndecme nuk preken. Kumbullat pashtu përmirsojnë kujtesën, ato janë të pasura me antioksidant që nga darsojnë shfaqen e alxajmerit. Përmirsojnë kujtesën, nëse konsumoni 5 kumbulla në dit, do të andimoni organismin për të liruar veten nga efektet negative të radikaleve të lira, të cila ndikojnë keq në ruajtjen e kujtesës tuaj. Mbroj zemrën. Një kumbull e freskët përmban 113 mg kalium, i cili ndihmon për të kontrolluar tensionin e lartë të gjakut dhe zvogëlon rrezikun e goditjes në tru dhe në zemër. Përmirësoj shëndetin e syve. Kumbullat janë shumë të rëndësishme për shëndetin e syve fitonutrientët që përmbajnë kumbullat mund të ulë i rezikun e zhvillimit të degenerimit makular ose pikat e verda, shregullim shëndetsar që zakonisht për të njërzit e moshuar. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë që të dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi ndërë që e patë videon tonë.